Do të lidhemi me Leonida Musaj. Një ngjarje e rëndë ka ndodhur në plazhin e Rushkullit në Durrës. Ka ndruar jetë babë e bimë pasi kanë hyrë në det. Detajet na jep Leonida Musaj në këtë moment. Po, Leonida. Përshëndetje Mirela, siç e thatë ju, një ngjarje shumë e rëndë ka ndodhur pas ditën e sotme në bregdetin e Durrësit dhe konkretisht në bregdetin e Rushkullit, atje ku babë e bimë janë futur në det për të lartë dhe për pasoj kanë dalë të mbytur në brekë të detit, të pajet në temi në brekë të detit. Si fabur është fillimisht ka qenë baba i cili ka marrë përdore vajzën e tij 9-vjeçare dhe janë futur për të lanë në det, por dihet që via bregdetare e veriut të Durrësit ka një veti që për gjatë orëve të mbazdite krijon dallëzime të shumta për shkak të erës së fortë që vjen si pasojë e le të themi e pozicion gjeografik që ka bregdeti i Rushkullit. Pra si që thashe dhe pak më parë, ka qenë babai së bashku me vajzën e tij 9-vjeçare, të cilët ishin duke u larë disa metra larg bregut të detit në Sesi, pra, dhe përpasoi fillimisht është të marrë gadalgët vajza e vogël në tentativë dhe në përpjekje sipër për të shpëtuar vajzën e tij, është mbytur dhe vetë babai i saj. Fillimisht ai është nxjerrë i mbytur, le të themi, në breg nga pushuesit e tjerë, të cilët ndodheshin në vijën bregëtare duke bërë plazh, ndërkohë që vajza është transportuar me urgjencë drejt spitalit rajon anë të Durrësit, por me gjithë tentativën dhe përpjekjet e bluzave të bardha nuk arriti të mbijetonte. Për fat të keq, Leonida, janë identifikuar personat? Në fakt janë identifikuar, por ne kemi me një fjalë, faktikisht janë babebiq, janë nga kryeqyteti, të cilët kishin ardhur për të bërë Tirana. Janë nga Tirana dhe ishin pushues. Ishin pushues ditor në vijën bregdetare të bregdetit të Rushkullit, i cili ndodhet në disa kilometra, rreth 30 kilometra në veri të qytetit të Durrësit. Pra, kishin dhe familjar të tjerë me ta apo nuk dihet? Nuk i kanë këto informacione, janë vetëm informacione parafrake të cilat kanë ardhur nga policia, sepse edhe ngjarja ka ndodhur vetëm pak minuta më parë dhe përpasoj edhe informacioni ka qenë i sunguar, do interesohemi pranë autoriteteve përkatëse dhe do të bardhin detaje të reja në lidhje me këtë ngjarje të rëndë që përfshiu familjen nga Tirana. Por ajo që më duhet të them, Mirela, është fakti që duhet në patjetër që në përgjatë vizë bregdetare, jo vetëm qytetit të Durrësit dhe vizë bregdetare që mbulon bashkia e Durrësit, por e gjithë Shqipëria duhet të ketë roje bregdetare, pasi ata janë një armë shumë e fort për të evituar situatat të tilla. Vetëm për gjatë 2 ditëve të fundit në vijën bregdetare të Durrësit kanë humbur jetën 4 persona, përfshirë dhe babe bi, të cilët janë mbytur pas ditën e sotme në bregdetin e Rushkullit. Me ditën e djeshme u mbyt një grua në bregdetin e Gjirit Lalti, ndërsa një tjetër viktim u shënua pikërisht në bregdetin e Shkëmbit Kavajës në orët e para të ditës të djeshme. E qartë, mungesa e rojave bregdetare është një problematik që është sjellë për herë në vëmendje për fat keq kur ndodhin ngjarje tragjike, por... Faktikisht, Mirela, ne kemi ngritur si shqetësim që me fillimin e sezonit të turistik veror, në kronika tona në ABC News, ne kemi ngritur shpesh herë këto problematika, por si gjithmonë ka rënë në vesh të shurdhër dhe përpasoj, po përballemi me këto faqeci që mund të ishin krejtësisht të evitueshme. E qartë. Leonida, të falenderoj. Isha me Leonida Musaj në këtë lidhje të drejtë për drejtë, në lidhje me ngjarjen e rëndë që ka ndodhur pak momentet më parë në plazhin e Rushkullit në Durrës. Babë e bimë kanë humbur jetën, pushues ditor nga Tirana, kaq dihet për momentin. Natyrisht që në edicionet e tjera do të kemi një informacion të zgjeruar në lidhje me këtë ngjarje tragjike.